Nga data 1 janar 2019 rritet mosha e pensionit si dhe vitet e punës që duhet për të përfituar të plot pensionin e pleqërisë. Si burrat dhe gratë preken nga ndryshimi i moshës, por edhe për vitet e punës. Që për vitin 2016 mosha e pensionit për gratë ka ardhur duke u rritur me 2 muaj në çdo vit. Sot gratë dalin në pension në moshën 60 vjeç e 8 muaj, por duke filluar nga data 1 janar 2019, mosha e daljes në pension rritet me 2 muaj. Kjo do thotë se gratë nga data 1 janar do dalin në pension në moshën 60 vjeç e 10 muaj, dërsa për burrat mosha nuk ndryshon deri në vitin 2032. Pas këtij viti fillon të rritet mosha e daljes në pension për ta. Bashkë me moshën ndryshojnë edhe vitet e punës. Skema e pensioneve parashikon që si burrat, por edhe gratë, të paguajnë më shumë kontribute në mënyrë që të përfitojnë pensionin e plotë të pleqërisë. Nga 1 janari 2019, gratë dhe burrat duhet të kenë 36 vite e 8 muaj punë të deklaruar në mënyrë që të përfitojnë pensionin e plotë. Skema e pensioneve përcakton se çdo vit rritet me 4 muaj kontributet që duhen paguar për të përfituar pensionin. Pra në 2020 do të duhen 37 vite punë për të marrë pensionin e plotë të pleqërisë. Pensioni mujor i pleqërisë përbëhet nga një shumë bazë dhe nga një shtesë. Shuma bazë llogaritet si raporti i periudhës së sigurimit që ka realizuar personi me periudhën e sigurimit të kërkuar sipas tabelës së daljes në pension të pleqërisë, bazuar në moshë dhe vite sigurimi shumëzuar me pensionin social. Shtesa do të jetë 1% për vit sigurimi shumëzuar me bazën mesatare të vlerësuar që personat e siguruar kanë arritur nëpërmjet kontributeve gjatë gjithë periudhës së kontributeve. Shuma e përgjithshme e pensionit nuk mund të jetë më e vogël se pensioni social.